E nga Prishtina do të kalojmë në New York, atje ku është hap ekspozita dhunimet si mjet i luftës. Ekspozita për dhunime dhe krime në Kosovë është organizuar nga qendra Simon Wiesenthal, Really for Her Justice, pra që i bie, protesto për të drejtën e saj. Në qendrën prestigjioze të të drejtave të njeriut Simon Wiesenthal, u organizua një ekspozit me tem gratë në konflikt dhe dhuna në konflikte, me vëmendje të veçantë Kosovën. Kjo është një ekspozit fotografike nga fotografia Marisa Ruth, e cila përgjat karierës së saj mbi 35 vjeçare, ka fotografuar gra në konflikt dhe së fundmi ka vizituar Kosovën dhe nëpërmjet këtyre imazheve dhe personazheve tregon historinë e luftës në Kosovë. Kjo ekspozit lëvizëse që u thon në të gjithë botën do të jetë hapur në New York për një muaj. Autoria ekspozitës është një hebreje, gjyshrit e së cilës janë ekzekutuar në vitin 1942 në Novi Sad të Jugoslavisë. Dhe është mukjo pra holokausti që si duket ka ndikuar në të që të trajtoj këto tema. Për Kosovën, pasi që komuniteti shqiptaro-amerikan kishte bërë një donacion të mirë ndaj Muzeut të Tolerancës, u njoftova nga drejtoresha e qendrës Simon Wiesenthal që të shkoj në Kosovë dhe të realizoj disa fotografi për të dokumentuar dhunimet dhe krimet që janë bërë atje gjatë luftës. Unë punova me dy zonja, zonjën Vasfije Krasniqi Goodman dhe Saranda Bujevcin. Ishte mjaft prekse, dhe tani ato fotografi së bashku me fotografit edhe nga Shqipria të vitit 1999, janë pjesë e kësaj ekspozite. Krimet që ka ndodhur në Kosovë dhe në vendet e tjera, thyejnë zemrën dhe ta hutojnë atë. Si grua që jam, unë nuk mund të kuptoj e as nuk mund të pajtohem me motivacionin, nevojen, barbarizmin dhe mizurin mbra pasaj. Në pjesën e dytë të eventit, u organizua një panel i moderuar nga qendra Simon Wiesenthal, me panelistë të zgjedhur si ish kongresmeni Elliot Angel, ambasadori Ferit Hoxha, Vasfije Krasniqi Goodman, profesor Taina Domi e Marisa Ruth, ku diskutua për krimet e kryera gjatë luftës, dhunimet si mjet i luftës, dënimet e tyre dhe sjelljen e autorve, e kriminelve para drejtësisë, që s'do mend se po ndodhin me shumë vështirësi në mos krejtësisht e pamundur, edhe pse sipas ambasadorit Hoxha, ligjet dhe procedurat janë në vend, por rezultati po mungon, sidomos në autorët e krimeve në Kosovë. Ndërsa profesoresha Domi tha se Shtetet e Bashkuara të Amerikës duhet të angazhohen më shumë dhe të bëjnë presion ndaj të tjerëve për sjelljen para drejtësisë së kriminalëve. Ajo tha se gjithashtu gjykata e dhomave të specializuara në Hagë duhet të merret edhe me krimet e dhunimeve dhe të gjitha krimet e luftës në Kosovë. Në anën tjetër, mbijetuara e dhunës Vasfije Krasniqi foli për rezolutën që është duke u përgatitur nga Kongresi i Shteteve të Bashkuara të Amerikës, e cila pritet të miratohet nga të dyja dhomat dhe e cila pret që të hap rrugë sjelljen para drejtësisë së kriminalëve, për çka e falenderoi edhe Vera Mjekun që e ka bërë të mundur këtë rezolutë. Mos sjelljen para drejtësisë të autorëve të krimeve e dënoi edhe ish kongresisti Elliot Angel, i cili tha se është turp për komunitetin ndërkombëtar që nuk i ka sjell para drejtësisë kriminalët e autorëve të këtyre dhunimeve, vrasësit e vëllëzërve Bytyçi dhe shumë të tjerë. Mysafir special të kësaj mbrëmje ishin Besarta Jashari, e vetmja e mbijetuar e familjes Jashari, Kadire Tahiraj, drejtoreshe qendrës për të drejtat e grave në Drenas. Zonja Tahiraj me një ekspozit prezentoi punimet e grave të mbijetuara. Pas kësaj ngjarje, mysafirët do të jenë të pranishëm edhe në një event tjetër në Kongresin Amerikan.